Po të ka marrë në mbrojtje ai. Bëj pyetje. Po ç't mbrojtje më? Bëj të ka marrë në mbrojtje profesorin Latosi. Nuk shtrenjë boksin. Jo, më jo. Po më që më dha një vlerësim për figuracion. Atëre po i jep për gjuhë. Po japë edhe një vlerësim. Vazhdo po. Po sot shokët tuaj më. Shokët tuaj ore nga qe për gjuhës botrumesh. Shokët tuaj mi thon. O zotri, si për gjuhës botrumesh vazhdo pyetje. Lezër tuaj si ai kapedani po. Shokët tuaj ai për gjuhës botrumesh. Vazhdo pyetje si për gjuhës botrumesh. Po më lë ky kolegu juaj pra. Po se s'ka faje se për gjuhës të botrumeve duhet të bëhet. Ja, dy pika hapim thonë za. Zoti Noka. Po. Kur shkoni krah për krah me Gaz Bardhin, qytet me qytet që të bindin demokratët për bashkimin e Partisë Demokratike. Po. A keni dieni çfarë është bërë me kallëzimin e Gaz Bardhit për ju dhe për vilat tuaja? Dhe për Belindin ka pasi kallëzim për logon e PD-s, po do pyes Belindin kur të. Tani kemi kam vetëm një pyetje për ty. Jo, po. Për vilat apo përgjigje? Për vilat e mia. Po thua ti. Po. Po thua ti. Kallëzimi i atij për Gaz. Jo, po thua ti. Ora po thot Gazi jo. Or po thua ti. Unë s'them gjë. Gazi thua ti. Faleminderit, vazhdoj. Po tani në rregull, s'ke përgjigje. Thuaj ti. Dakor. Jo, thuaj ti. Unun them unë. Thuaj ti, më thuaj ti, më thuaj ti. Unë them pra, çfarë ju thot Gazi, a ka informacion Gazi çfarë është bërë me kallëzimin e tij? Gazi më tha, shiko rruaju nga mijët e podrumeve. Po Gazi më tha mua. Sepse ata mijët e podrumeve tha. Ore Gazi ka qenë aty. Bëjnë probleme. Gazi ka qenë aty. Dhe më tha mua dhe unë kam absolutisht parasysh këtë procesi që ka dhënë Gazi. Në podrum ka qenë Gazi. Ruaju nga mijët e podrumeve. Në podrum ka qenë Gazi. Gazi ka qenë në Bodrum. Kaq. Dakor. Jo, jo. Dhe është takuar me ty para se të futet atje. Shumë shpejt. Është takuar me ty para se të futet. Ore, un këtë porosi kisha nga njëri tjetër. Do ta përmbledh me me. Ore, ju ka thonë njëri tjetër. Un ta përcjell porosin. Ju ka thonë njëri tjetër që i përcjell direkt. Un ju dua shumë të dyve. Edhe ty e profesor. Ju ka thonë njëri tjetër. Ta kthevë një gjë. Më tha. Kipra. Në Bodrum futen ju. Vazhdo. Shefi Spaku të Bashkit. Ne kemi një çarqje mediatike që t'ju kapim ju sa që futeni në Bodrum. Zoti Bashi. Gaz Bardhi ishte një nga dy emisarët që ishin aty. Zoti Bashi. Atje, te Bodrumi. Kreu Spaku tha sot 2-3 gjëra shumë të rëndësishme. E para, përsëriti një gjë që e tha edhe në takim tjetër që ka rënë mbi 45% denoncimi nga institucionet shtetërore për korrupsionin. Po. Tha që korrupsioni edhe krimi organizuar shkon deri tek shefat e policive dhe edhe politikisht. Kemi denoncim nga grupi, domethënë i Kulliçit. Pastaj u arrestua Berberi nga denoncimet e PD-s. U arrestua është nën hetim Cenoklosi nga denoncimet e PD-s. Kur ka këtë lloj angazhimi dhe opozita vend se ta shfrytëzoj këtë lloj pike, këtë shqetësim dumanit për të ngritur komisionin për këtë gjë, është gati të bashkohet me PS-n për ta kontrolluar Spakun. Nuk më thënë, si është e mundur që në këtë pikë ka kaq kontestime, ndërkohë që duhet ishte në mbështetje, sepse në fund fare, në qoftë se gjërat nuk shkojnë ke drejtësia, edhe media, edhe politika, domethënë opozita, edhe gjithë, ngjajmë thashë them me gjinj. Në fund fare, është drejtësia ajo që vendos. Kjo është tezë politike po ashtu. Atëherë, si është e mundur që janë kaq afër me PS-n për ta kontrolluar Spakun, nëse për ta shkruar fare. Kam lutem një përgjigje ti, se do të bëjë një pyetje të fundit se ju është kemi kundërshtuar. Tani ne kemi kundërshtuar gati ta hiqim. E kemi kundërshtuar hapur komisionin ad hoc. Ju thoni se duam gjitha deklaratat. Edhe një herë fole për komisionin ad hoc, mos po kërkoni të marrni për Spakun. Ne dy pyetje po ndajmë kundërshtuar ngritjen e këtij komisioni. Çfarë po thua? Pra, e keni kundërshtuar? Po sigurisht po Spakun nuk e doni. Po ore, pse duhet patjetër të jetë me reverse kjo? Po bore këtë duhet dashur. Po nëse nuk e doni atëherë ngrini ato. Po ne jemi po vëre ato. Po ne jemi po vëre ato. Jo, jo. Jo, patjetër duhet të jetë një dashuri dhe një urgjencë. Jo, nuk të kam pjesën. Po tani jo zotri. Qëndrimi jo ka qenë zotri ja më kritikojnë. O, Gim, qëndrimi jonë ka qenë i palë kundur që momentin që e thash dosja e Xhibrakës për të ashti, dosja e 184 dhe 339 u asgjësuan nga skapi, në atë ditë si kemi thënë mos pak, po kemi thënë skap. Jo, jo, e këti thënë pasi ka thënë përgjishë. Të lutem, jo. Ajo që ka ndodhë me 184 dhe 339 është turf. Atë lutem të ashtë turf, ja, atë lutem. Dhe kemi thënë këtu 100 herë. Tani të lutem. Por skapi ka thënë përgjishë. Të lutem, Agim, më ke bërë pyetje. Po, pra, skapi ka thënë përgjishë. Të lutem, më ke bërë pyetje. Nuk e keni thënë atë ko. Ja kam thënë unë, pas të alibizi që në atë ko. Të lutem shumë. Dhe ja kam thënë dhe në debat ku kemi qenë bashkë që në atë ko. Prit. Këto figuracionet i shpik Berisha, të lutem, pas të alibizis, pa thash. Tani ta dish, që në momentin që vidhen 500 milion euro në shëndetësi, dhe ministri që ka firmos fap, apo ministrat, nuk është askush i akuzuar për korrupsion, ai nuk quhet Spak, po quhet Skap. Gjë beqja është për korrupsion. Kamre, jo, s'u korrupsion, jo. Vetëm shpërdorim detyre. Jo, një sekond. Shpërdorim detyre
që do shkoj maksimumi 3 vjet, ndërkohë pastrosja që vodi Hajdutën e qeverisë 7 vjet. Prit, prit. Dhe më thoni ju që është drejtësi pastaj. Ju kritikojnë aty ku është për të kritikuar. Ta mbaroj, ja, nuk është kritik. Nuk është drejtësi. Për sa kohë ky skap mban të burgosur pa provë, pa fakt, pa akuzë liderin e opozitës, ajo nuk është drejtësi, është krim dhe ajo nuk është strukturë ligjvënëse poshtë organizatë kriminale. Prandaj duhet të shkrihet. Prit. Të shkrihet. Organizatë kriminale. Ta shkrim. Organizatat nuk shkrihen ka veprim tjetër për organizatë kriminale. Jo, jo, sot sa gjëra ti. Ta zgjësoj. Sot sa gjëra se organizatat kriminale nuk shkrihen, por ka tjetër kriminale shkrihen. Ka tjetër veprim tek. Vetëm shkrihen. Merresh, u nuk do të çikë sa gjë. Mendimin të bëj një pyetje. Për sa kohë që ai që i ka dhënë bonus kompanisë së inceneratorit të pakrijuar, që ishte mend për të krijuar. Është sot kryeministër. Dhe skapi zguxon, kjo nuk është drejtësi, kjo është padrejtësi dhe është organizatë kriminale. Ta shkrim. Për sa kohë që inceneratori i Tiranës ka 5 në dosje, 5 shkresa, kërkesa nga Erion Veliaj, të cilat i refuzon të gjitha Benametaj, ky armiku i madh i rindi sot, që ka qenë numri 2 i organizatës kriminale, për sa kohë që është ka 5 firma, për sa kohë ka falsifikuar firmën e Këshillit Qarkut e tjerë tjerë tjerë, dhe sot rri kryetar bashkije, me gjithë se 130 milion euro janë të vjedhur atje, atëherë nuk ka drejtësi, kjo është pa drejtësi dhe përfaqësohet nga organizata kriminale që mbulon organizata të tjera kriminale. Çfarë bëhet? Ky ka qenë koncepti i jonë, është vazhdimisht i jonë. Ky është i jonë. Pra, deshe ta dish ti që ne, se shëndrim banë shpësëja, as nuk shëtëson parë, që ndrim i jonë, ky do tjetë. Do një bashkëmarin vote të vojë. Ta shkrim. Për të ndryshuar, për të bërë këtë gjë parë. Kritikat mbaj flamuri ke shumë të mira. Okay, kjo i shërbes pa. Patjetër. Do bashkohesh me pasën? Po jo, bashkohesh me pasën apo jo për ta? Patjetër. Edhe si miq. Edhe si miq. Mundet që unë e ti në emision kemi ngritur tonet e dy njerëzve që merren me politikë. Po normal. Do ta pranoj. Edhe ndoshta ka një me njerëz që janë shumë ngritur me politikë. Po kam një pyetje, lutem, se dua ta mbyll nëse më lejon. Po. Ka ndodhur ndonjëherë që kur ke qenë këtu kam thënë mos përmend Erion Veliajin, mos përmend Edi Ramën, jo kur. Apo pra, jo kur. Minimalisht duhet ta themi këtë që këtu ti si për, ti si, në... ti si moderatore. Jo, jo, unë jo si, po, jam këtu unë, se unë nuk jam unë këtu. Unë jam dhe në emisionin tat, në emisionin tat, e vërtet, në emisionin tat s'ka ndodhur kur. S'ka ndodhur kur dhe nuk të shton kur. Prandaj përpos aspektit miqësor, të vlerësojnë aspektin profesional dhe për sa i përket integritetit. Unë jam bashkë me këtë paketë, prandaj edhe emisioni jot. Mirë, falenderoj. Politik kryesori i Top Channel-it. Ky është prime time politik i vetëm që ka Top Channel-i me cilën flamurës qartësoi situatën e vet.